Qytetarët duket se janë mësuar tashmë me udhëzimet e reja të distancimit social, duke shmangur kështu grumbullimet e panevojshme. Edhe në tregun e kombinatit, që konsideroi si një nga pikat më problematike, duket se situata është normalizuar. Qytetarët shprehen se zbatimi i këtyre masave është i nevojshëm për sigurinë e tyre. Shumë mirë, ka një javë që bloku i kombinatit është mrekulli. E mirë ashtu të vazhdoi deri kur na iki. Tani ne këto na kanë mbrojtur që kemi dhe kaqe shumë. Maskën e dërezat të gjitha. A ju keni unë kam dalë, kam marrë prej punë dhe marrë punëzim që në shtëpi. Tregtarët thonë se situata e grumbullimeve e disa ditëve më parë nuk po përsëritet. Po i ka respektuar, ka i ka respektuar. Fillime jo, po tani ka respektuar gjithë. Për të mirën tonë vetë, për shëndetin tonë, shumë të kënaqër jeni. Se të do është dojë nuk e dimë. Edhe në tregun e ish uzinës Dinamo, vlerësit kanë zbatuar masat e reja duke mbajtur distancën me njëri tjetrin dhe duke lëvizur me maska dhe doreza.